themi përshëndetje, takohemi si çdo ditë së bashku për të njohur me situatën meteorologjike në vendin tonë, në kontinentin evropian sipas Meteoal. Zhvillimi i qendrës me presion të lartë atmosferik në brigjet e Italisë do të bëjë që moti të mbetet në ndikimin e këfillimeve dhe vrenësirave kalimtare për deri në orët e pasdites, ku më të dukshme vrenësira do të jenë në zonat malore duke rrezikuar edhe rrëdhësh shiu gjatë orëve të pasdites. Por mbrëmja do të sjellë përmirësim të kushteve të motit duke bërë kështu që këthjellimet të jenë bizotëruese. Temperaturat e ajrit do të mbetet të pandryshuara në mëngjes, por një rënje do të pësojë në orët e mesdites duke luajtur vlerë ditore nga 15 në 35 gradë Celsius. Erë do të fryhe lehtë me shpeci për 28 km në orë nga drejtimi veri perëndimor dhe përpasoj në brigjet Adriatikut dhe Joni do të gjenerojë dallgëzim 2 ballë, po cilat do të jenë kushtet atmosferike për ditën e nesërmë. Do të vijojë ndikimi presioni të lartë atmosferik, duke kushtozuar gjatë pjesës së parë të ditës mot të kthjellë dhe vrenësira të lehta. Por në pjesën e dytë të ditës, vrenësira do të bëhen më të dukshme, duke pësuar zhvillim, duke sjellë edhe rrëdhësh shiu dhe stuhi breshëri në zonat të izoluara të vendit. Mbrëmja do të sjellë përmirësim të kushteve atmosferike në të gjithë vendin tonë. Temperaturat e ajrit do të pësojnë një rritje në të dyja vlerët ditore, duke luatur nga 16 në 36 gradë Celsius. Erë do të fryhe lehtë në tokë dhe mesatare në detë, me shpeci për 35 km në orë nga drejtimi veri perëndimor, duke krijuar në brigjet ditare dallgëzim 3 ballë. Për ditën e nesërme, vendet e rajonit dhe pellgu i Mesdheut do të vijojnë në ndikimin e motit të kthjellët, ndërsa Europa veriore dhe ajo lindore do të përfshihen nga një sistem i dendur brendësirash duke sjellë edhe rrëdhësh shiu dhe stuhi afatshkurtër ere. Po ashtu, edhe Europa qendrore do të mbetet me vrenësira të shira. Ju falenderoj të gjithëve për vëmendjen, bashkë takohemi nesër.